Mos kujto se ti do shpëtosh, sepse po shkel kushtetutën, ti po shkel rregulloren, ti po shkel ligjet e këtij vendi. Dhe ta kam thënë, përposht që je përfaqësuese dinjitoze e nako shtetit dhe nako regjimit, je edhe fytyra e turpit e këtij parlamenti dhe do hyjsh në histori si e tillë. Ndaj reago dhe respekto rregullat, Sali Berishën askush nuk e ndalon dot të jetë deputet i kuvendit Shqipëris, përsa kohë ai ka plësuar një formular që thot rregulloja, përsa kohë është në listën e Partisë Demokratike si deputet i dal nga zëret e 25 prillit 2021, dhe përsa kohë grupi parlamentar ka përcjell një listë ku janë të gjithë deputetët. Asnjë autoritet nuk ka ti mbi këtë grup parlamentar dhe mbi këtë forcë politike. Pavarësisht se ju keni bërë gjithçka dhe keni rëmbyer vulën, keni emëruar një mercenar atje, keni rëmbyer gjithçka dhe keni dëmtuar edhe ta zgjisoni. Grupi parlamentar dhe Partia Demokratike janë sovran në vendimet e ti dhe nuk pyesin as ty si zëdhënës e narkoregjimit, as kreun e narkoregjimit. Atëre, ju përsëris edhe një herë që kush ka dalë me vendim partije nuk mund të futet me vendim grupi. Mos e përsërisin dhe një herë, duhet sërish vendim partije për të futur në grup. Ju lutem. Jo, s'ka nevojë tash, se e mbaruat kohën tuaj, zoti Noka. E mbaruat kohën tuaj. Mos e përsërisin dhe njerë, duhet sërish vendim partije.